Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni, si u dekonspirua plani thaqet me Vučićin për autonominë e sërbëve në Kosovë. Çfarë pazarësh ka bërë presidenti në kurisë të qytetarëve kosovarë? Pse u injëruan dëmet miliardëshe të luftës dhe krimet monstruoze të forcave sërbë? Si kanë hyrë në krizë biznese për parat të gatshme? Pse nëse nuk ke lidhje me mafio oligarkët, biznesi rrezikon gjithnjë të falimentoj? Deri ku do të varet drejtësia nga njerëzit e komanduar prej politikës? Lexoni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë sot.